Franca planifikon të siguroi Ukrainës avion luftarak Mirage 2000, në atë që duket të jetë një rritje rëndësishme në mbështetjes së drejtpërdrejt ushtarake të vendit për Kievin. Lajmi është bërë i ditur nga vetë presidenti i Francës Emmanuel Macron për mediat franceze, pikërisht kur presidenti i Ukrainës Zelenski zhvilloi një vizitë në vend me rastin e ceremonive përkujtimore për 80 vjetorin e D-Day. Qui sont des avions de combat. Ne do të nisim një bashkëpunim të ri dhe do të shpallim dorëzimin e Mirage 2000, të cilët janë avion luftarak francez dhe do t'i lejojnë Ukrainës të mbrojë tokën e saj, hapësirën e saj aerore. Duke filluar nga nesër, ne do të nisim edhe një program për trajnimin e pilotëve. Demain mais surtout nous sommes en train de bâtir. Presidenti francez tha gjithashtu se ukrainasit do të trajnoheshin në Francë për 5 deri në 6 muaj të ardhshëm. Synimi sipas tij është të trajnohet një personel prej 4500 pjesëtarësh. Kreu i Elizes pohoi se nuk dëshiron për shkallëzim Rusinë, por paqja mund të arrihet vetëm nëse Ukraina është në gjendje të mbrohet. Mirage 2000 është një avion luftarak tepër efektiv, shumë rolësh dhe me një motor. Macron nuk tha se sa avion do të ofroj Franca, duke theksuar se detaje do të mësohen në vazhdim. Presidenti i Ukrainas Volodymyr Zelenski falenderoi presidentin Macron para deputetëve francez për faktin se nuk e ka braktisur Ukrainën në një moment vendimtar. I menjëhershëm ka qenë reagimi i Kremlinit, ku nëpërmjet zëdhënësit të saj Dmitri Peskov ka thënë se Franca po mendon dhe është e gatshme të bëjë luftë. Sipas Peskov, deklaratat e Macron janë tepër provokuese, përshkallëzojnë tensionet në kontinent dhe nuk çojnë asgjë pozitive.